Populli i Sedumit ishin popull bujar, njerëz që Allahu i lartësuar u kishte dhënë mirësi pafund. Një kohë rrafatësirë e madhe. Ata e kishin zakon që kushdo që vinte nga larg i jepnin prej mirësive që u kishte dhënë Allahu i lartësuar. Por tashmë nuk kishin çka të jepnin. Ju vjen Iblisi në formën e këshilluesit. U thotë që shkaku i thatësirës është se ju i jepni njerëzve pa hesab, pa llogari. Prandaj, nga tani e tutje nëse doni pollëk, personat të cilët nuk janë prej jush, merrni pasurinë dhe kryeni me ta veprën e turpshme. Dhe nuk zjati shumë, Iblisi shkon dhe shndrohet në një djalosh me pamje të bukur. Vjen sillet rrotull fshatit, derisa disa prej tyre e marrin dhe zbatojnë këshillën e Iblisit. Nga ky moment nisi të përhapet në këtë vend vepra e turpshme. Është populli i parë ku në të është përhapur vepra e turpshme, dhe i pari është Iblisi. Allahu thot në Kur'an: "Kujtoni fjalët e Lutit, i cili i tha popullit të tij: Pse bëni paturpsi të tilla që askush nuk i ka bërë në botë?" Allahu na ruajt nga veprat të tilla. Amin.